28 nëntori për shqiptarët është fest dhe me të drejt, por pas përfundimit të euforisë festive, duhet edhe reflektimi. Ky 28 nëntor shqiptarët megjithatë i gjeti me probleme. Të gjithë syt i kishin nga Kosova, ku dita e shënuar u shënua me arrestimin e një prej figurave më të rëndësishme të mbamendjes së brezit ton Albin Kurtit. Në Shqipëri, 28 nëntori u shënua me ikonografinë e zakonshme të shënimit të kësaj dite ndaras dhe me një skenë politike për plot akuzat të rënda. Kurse në Maqedoni vazhdon absurdi politik i një klase politike që gjithë pa përgjegjshmërinë e saj e merr me një lehtësi të pafalshme. Ndërkohë, do duhej shqiptarët të ishin përfshir nga progresiviteti. Por sfida serioze janë duke i përfshirë kudo ku janë dhe këto sfida janë bazike fatkeqësisht. Liri themelore, mungesa e demokracisë, mungesa e shtetit ligjor. 103 vjet pas pavarësisë dhe euforisë që mbështjell kjo datë, në fakt, kudo ku janë shqiptarët, shtetet janë të çala ose të paktën ashtu duken. Një vlerësues i ftohtë për këtë gjendje është raporti i Bashkimit Evropian, ku edhe për Shqipërinë, edhe për Kosovën, edhe për Maqedoninë emëruesi i përbashkët është ngjecia e madhe, në disa raste kthimi prapa. Por a është e tëra mungesë mendësisë të shtetarit, të politikanëve apo mungesë dëshire për të bërë shtet funksional? Ku qëndron mallkimi i brezit ton, i cili nuk do të duhej të kishte luftë të saj këtë gjendje që shohim sot? Por për këtë do të flasim me tëftuarit dhe mirë se erdhët në program. Tëftuar janë Sonila Meço, producente, autore, programesh, moderatore e njohur, gjithashtu Faik Ispahiu, producent dhe autori disa projekteve të rëndësishme mediatike në Kosovë, i fundit kallzo.com dhe Drilon Niseni, magjistër i çështjeve europiane. Dhe me njëherë me pyetjen e përbashkët për të gjithë, pra a duhet të jemi si shqiptar më shumë të shqetësuar me ato që na përfaqësojnë, apo reagojmë aq sa duhet? Në Kosovë shohim një reagim tjetër, Sonila, po filloj nga ty, jo thjesht vetëm se e vetmjazojnë këtu në tavolinë. Pyetja është retorike, në sensin që thuhet që demokracia është mjeti i cili garanton mos qeverisesh më keq apo më mirë se që meriton, po qeverisesh me atë që meriton. Por një gjemi të sigurt, në Shqipëri, në Kosovë, Maqedoni, ne nuk qeverisemi për atyre që meritojmë. Që do të thotë, problemi bazik i këtyre vendeve është demokracia, ajo që kemi instaluar. Kështu që nuk kam mjaftuar. Si është vlerësimi i jot për Maqedoninë? Që nga kohë antike, romake, të një e famshme, si mbretja ashtu edhe populli, kjo është një tezë që mban edhe këtu, mbase mund të ketë edhe disa momente të cilat mund të arsyetojnë edhe situatën e krijuar. Mendoj se në përgjithësi ajo është baza. Po, Faik, dhe do ju drejtohem me emra, nuk besoj që ka nevojë për ashtu një shtu. Ashtu në drejtohem. Në Kosovë po shohim një dramë të asaj që ndodh në skenën politike, është reagim i duhur i qytetarëve sipas jush apo i vënuar? Vërtet qytetarët janë të reaguar shumë pak. Është të reagu pozita, është të reagu opozita. Është të reagu që ajo klika e një segment shumë i vogël i popullit i cili është të umarë me administrim, është të dashtë në umarë me administrim edhe me qeverisje. Jemi të po fatkeqësisht një teatër jashtëzakonisht të keq, të pështirë, i cili është të imunu komplet popullin. Jo vetëm në Kosovë, shumë ma gjënë. Fatkeqësisht nuk është diçka që i tipizon vetëm shqiptartë. Është një dukuni e cila në komplet Ballkanin është të mbretëru, kur mreti nuk është i popullit, apo kur mretnit nuk janë të popullit. Ata janë të vetëvetës, punojnë për vete. Populli në komplet rajonin është tërhjek dhe veç është të këshyrë seri. Shka ka ndodhë që është për mu brengo se historikisht e dijem që kur populli fillon me hesht, atëherë duhet me fillu mi shliru ka ishin edhe mi shliru. Po cili do duhet të ishte reagimi, sa do që të jetë pytje retorike, besoj se në 200-shin e pavarësisë e Shqipërisë, kur tashmë Shqiptarët ka një shtetë, në fakt kanë më shumë shtetë se një dhe drejtojnë disa për e tyre, besoj që pyetja ja vlen. Ndiqni pas pak.
Dhe jemi rikthyer në studio dhe sigurisht kur i ke gazetar në studio dhe analist, diskutimi vazhdon edhe kur është ndërprerja. Megjithatë, kam kënaqësinë edhe një herë që në studio të kem Sonila Meçon, Faik Ispajun dhe Drilon Isenin dhe do të vazhdoj pak përsëri me Kosovën për të kuptuar ndoshta edhe publiku këtu më shumë për atë që ndodh. Nuk pritej ose është pak befasi edhe diskutonim edhe pak para fillimit të programit, apo jo Faik, që mund të arrijej deri aty sa që të shkojnë të arrestohen deputet të një shoqërie. A mendoni se të gjithë kanë tepruar në reagimet e tyre? Kështu, për me bo një analizë të thukë të ftohtë, duhet me bo një hapë mrapa dhe mi po krejt fotografin, krejt situatën që ka ndodhë, me pos një pasqyrë të saktë sa sojshka ka ndodhë. Mas pari kemi leju me ardhë me një situatë kur jënë përzi prioritetet e shoqërisë tonë. Krejt këto arrestime, këshim pas kuptim nëse shteti jonë, Kosova, Republika e Kosovës, e kish pas sundimin e ligjit diçka që nuk në është e huj. Ajo që ka ndodhë në Kosovë, fatkecisht, është që është leju një mas e madhe e korupcionit, është leju një mas e madhe e padrejtësive juridike me ndodhë. Për dikon vlen ligji, për dikon nuk vlen ligji. Edhe për njëherë, shkajme të po është që policia, prokuroria, aparati, administrata, është të e pru situatën që ashtu që është të i harru të gjitha prioritetet tjera, të luftimit të korupcionit, të sundimit ligjit, edhe është të u marrë me disa shkelje cilat pëndodhin për shkaqe politike. Parlamenti është teatr, në sens, forumi, natë kuven, është një teatr, në cilin përfaqësues të popullit dalin edhe japin ideja të ndryshme për zgjidhje të ndryshme. Ajo që ka jemi të e po është që pozita, i ka bo, na në Kosovë i thojmë, i ka bo numrat, edhe tash është të e vendos komplet aparatin administratën shtetënore në funksion të qëllimeve të veta. E kjo është diçka që është të i pengu njerëzve, s'po ku mu po më pengon edhe aty në me cilë të njëmë të folë. Teatrin në anën tjetër, cilin opozita është të e ndërtu, përmes gazit letësjelës, përmes pengimeve të ndryshme në mbajtjen e seancave të kuvendit, seancave parlamentare, është një formë cilja në parim ishtë dashtë me qenë e pranushme. Jo me gas letësjelës, nështë apo pengimi i zhvillimeve politike është një mjetë, përmes vezve, përmes koncerteve, përmes manifestimeve të ndryshme. Po, për shkak se, jemi të po që dikush njëna palët, më dhe në pozita në këtë rast, i ka bo numrat edhe po i groh agendës dvetë të e ignoru komplet përfaqësimin e opozitës në parlament dhe njëtën politike, është të shëndru një vorbul për cilin nuk jëmë të po që ka me dojnë me të mirë. Edhe është të rezultu në ato që populli veç është të utërhjek. Për këtë arsye, kjo që ka ndodhë me 28 në ndodhë, në Kosovë, kësë gjatë gatë kemi vujtë për me festu 28 në ndodhë. Edhe tash me ardhë puna që opozita me shvizu ignorancën e pozitës, që policia, prokuroria me leju me u shëndru në mjetë, në halet të jëtë shtetit, po të qeveris, të administrimit, nuk i bjen hishëm. Dhe kur flasim për këtë pamje, sigurisht që në këtë 28 në ndorë, Sonila, pamjet ishën më dramatike nga Prishtina, me gjitha të, edhe Shqipëria ka një postulat... Jo, drama jo, nga që nduhet, gjithmonë është ndryojnë komedi... Ka një postulat të përbashkët që është mungesa e shtetit ligjor. Po, kjo në bashkon me Kosovën, mos funksionimi demokracisë, korupcioni, vjedhja, hajnia. Do të presupozoj që Shqipëria do duhet i kishte kaluar këto... Shqipëria po, sepse Kosova është... Unë bërë shaka para se ty në emision, Kosovës i duhet prezentuar pavarësia dhe pavarësia Kosovës. Si të një, unë se prej kohë është jenit martuara. Nuk jo ka thënë dikur që duhet të flini bashkë. E para kjo, naturisht, rastin Maqedonisë është krejt tjetër, Shqipëria duhet ishte shembulli, por ka një problem shumë të madhë. Cili është problemi? Unë e dëgjoj Faikun që fletë për Albinin, për arrestimin e ti, për zhvendosjen e diskurit nga parlamenti, ku të tishtë një balafaqim e spozitës dhe opozitës në rrugë, sepse këm jetë kam betur, nërkoj që këtu ka një dekontekstualizim shumë të madhë. Tini të bindur, pjesa me madhe shqiptarve, ju shini dhe rjetet sociale, sot kërkoj një Albin. Ju Albinin, njëri, po Albini ato që profesojnë. Ju më thati një gjë shumë interesante, që ndoshta lidhet pak me këte që tha Faiku në bashkëbisedimin tonë,
që në fakt po vëmë re një fenomen të çuditshëm ku albini mitizohet më shumë në Shqipëri dhe në Maqedoni sesa vetë në Kosovë. Sepse në Shqipëri e para ka nevojë për një lëvizje masive, domethënë, nëse Kosova sot është në këtë shqetësim të madh, por unë shoh nuk e ka humbur shpresa, Shqipëria është në një shqetësim të madh, por i ka humbur shpresa pikërisht sepse është vendi që do duhej të ishte mirë prej vitesh, dekadash, por të mos thonë edhe shekujsh. Kështu që ky problem është shumë i madh. Sot Shqipëria kërkon një lëvizje popullore, kërkon një albin, e kërkon dhe gazin në qiellës në një parlament ku të hyn kaubojsi, ku të hyn i kriminalizuari, ku të hyn Shqipëria e ka nevojë në kushtet e mungesës së shpresës. Ajo që më bën përshtypje është kjo. Unë shoh shumë ithtar në Kosovë sot për të treguar të kujdesshëm ndaj procedurave. Albini dhe deputetët e tjerë të opozitës kanë shkelur ligjin me sjelljen e tyre etj etj. Si ka mundësi që nuk janë kaq ithtar kur bëhet fjalë për afera që janë në dritën e diellit dhe është shumë e çuditshme, kërkojnë drejtësi aty ku një procedurë mund të ishte shmangur dhe nuk e kërkojnë drejtësi. Kanë kërkuar drejtësi edhe për sa më tjera, po jo në njëru. E njëjta prokurori ka pas fakte për shkel, për shumë shkelje. E njëjta prokurori ka pas fakte për shumë dhe çfarë ka bërë? Kurjo. Eksakt, këtë jam duke thënë. Këtë jam duke thënë. Do të thënë ke një disbalans. Thelbi i problemit Shqipëri-Kosovë-Maqedoni, unë vazhdoj ta them dhe vazhdoj ta them, është padrejtësia. Mos ndëshkueshmëria, pa barazia në gjykimin, por që nuk përballë ligjit. Dhe sundimi ose mungesa e sundimit të ligjit është më flagrante se kudo tjetër mbase edhe këtu në Maqedoni ose të paktën kur e shikojmë këtë tablo drilon apo jo, e shohim që jemi pjesë e një ballkani që nuk është aty ku duhet të ishte. Si ekspert i çështjeve evropiane, si të duket gjithë kjo? Çështjen e funksionimit të shtetit të drejtës mendoja ta duhet diskutojmë më vonë, ndoshta ndërlidhem me atë që than bashkëfolësit e mi. Në politikë nuk mundesh të funksionojsh duke sharë gjithmonë të tjerët. Problemi në Kosovë, sipas bindjes sime, është se gjërat shifen bardhëzi. Dhe krejt kjo qasje ka prome një skeshmëri të madhe të polarizimit në Kosovë. Dhe mendoj se duhet të qetësojnë gjakrat dhe duhet të ketë një qasje më serioze, hap pas hapi dhe të shifet ku është perspektiva. Perspektiva është në ndërtimin e shtetit funksional, që ka përparim pas funksionimin e shtetit të drejtës, lirinë e medjave. Po këtu kemi një probleme, përmendi pak Faiku, në çfarë konteksti, që në qoftë se i ke numrat në parlament, kjo nuk mjafton që të kesh legitimitet. Pra kemi një problem të legalitetit dhe legitimitetit. Dhe kemi kaluar në këtë banalitet, në qoftë se mund ta them, të interpretimit të kësaj çështje në të gjitha vendet një lloj. Dhe po të shohësh, të gjithë kanë numrat, por në fakt nuk janë shumë legjitime dhe në Maqedoni e kemi mësuar këtë leksion më shumë se ndoshta krejt të tjerë me gjithçka çfarë ndodhi këto muajt e fundit. Demokracia është numër, legaliteti buron nga ligjet dhe kushtetuta, ndërsa legitimiteti testohet në zgjedhjet e përgjithshme popullore. Mendoj se veprimi vetvendosjes është pak i, si them kështu, është i tejkaluar, nuk e kontestoj ndikimin e tyre në proces, është një katalizator, një vijë radikale çdo shtetit i duhet për ta sillë balancin, mirë po vetvendosja arron se është tani parti parlamentare, nuk është lëvizje. Në parlament rregullat e lojës janë tjera. Po a kemi pyetje për bashkët, a kemi problem me klasën politike si të tillë pavarësisht në qoftë se është pozit ose opozit, ku nuk i din këto rregullat atëre? Kështu është koha e komplikuar me kjo situatë zon. Këto mas mirti pasqyron ajo anekdota që është e përbashkët për fatkeqësisht për këtë ballkonin. Ta zonë ma shumë se 90% është vlerësimi jemi kë, në Kosovë janë kundër bashkësisë e komunave serbe. Marveshje, cila është në nënshkru 2013 për qeverisë Thaçit, e cila tash vetëm po vazhdojt. Ma shumë se 90% e njerëzve që protestojnë nuk e kanë lexuar dokumentet. Nuk e dijen për shka po protestojnë. Dalin me protestu për shka këse ka një që nuk është në regullë. Dhe më thonë, halo funksionohet, halo unë e dalë me kushtimisht dalë me protestu për shkak se i besoj fjales këti. Dhe halo, na mungon kultura e të ledzumit, kultura e të qenurit i informum në nivel individual. Halo, i besojmë sepse ashtu votojmë, edhe kur votojmë. Nuk votojmë për platformën, nuk votojmë për projektet. Në momentet kur se na në Kosovë merremi edhe me mbulim të zgjedhjeve, të
këtyre debateve zgjedhore, edhe mund karo shumë shpesh në folë me njerëz, ok, çka po mendon ti për këtë punë? Po unë mendoj se ai tjetri, për kom voton, votoj si ky. E pse s'po voton për ato, pa i votoj për ato kur ai vjen në qeveri. Don kjo është e përbashkët për komplet Ballkanin. Kjo është një farë mendësi e cila unë mendoj se buron prej asaj shkobës tonë që i ka dy krena të cilat këshiren në dy anë të ndryshme. Ne ka dënuar simbolike. Edhe për shkak ndoshta për faktin që historikisht Ballkani e tha prej kohës Romës, unë kam një farë teorie, ne kemi poshka i kemi bërë Romës 1000 vjet. E kemi poshka i kemi bërë perandorisë otomane 500 vjet. E kemi poshka i kemi bërë Serbisë 100 vjet më po ndhimet NATO-ja dhe Amerika. Çfarë po bëjmë vetë sot? Po vërtet historikisht nëse e shohim i vetmi moment kur kanë pushu telashet në Trojet shqiptar, në Trojet ilire ka qenë kur shqiptarët kanë pushu se folurin shqip. Po kjo është kjo rrezikshme. Është shumë rrezikshme. Është shumë rrezikshme edhe me qëllim po e ngres për shkak se të administrimi me metoda të huaja. Administrimi i cili nuk është i joni rezulton në situata të tilla. Do të thënë ne dështojmë se nuk dinë të jemi burokrat, a nuk dinë të jemi teknokrat ose jemi më përpara se të tjerë ose jemi shumë më mas. Tu kujtohesh se çfarë të thash kur më bëri këtë pyetje kur më ftove në emision? Thashë të duheshin antropolog në këtë emision, nuk të duhesh gazetar sepse rrënjët janë shumë të thella të kësaj gjëje. Tani le të jemi realist. Shqipëria, që shteti jam, që ka për detyrë të funksionojë më mirë, ka për detyrë të ketë demokraci më funksionale, ka për detyrë të jetë ajo përfaqësuesja e gjithçka dhe të rezonojë më pas në trojet e tjera shqipolce. Është një vend i cili ka ardhur nga do të thonë 103 vite, pavarësisht janë të trishta, një vend i coptuar, gjithnjë i vogël, i rrethuar nga trojet e veta, i vetmi vend në botë. Ka edhe vende tjera që janë të vogla, ja, por që funksionojnë shkëlqyshëm. Eksakt të dua të them, por nuk kanë kaluar 50 vite diktaturë që ka lënë Shqipëria, dihet se ndodhi me tradhtinë e mbretërisë më herët, tranzicionet çuditërisht në vendet tona janë më të dhimbshme, më konfliktuale. Që unë e kam shumë të vështirë. Unë nuk preferoj ta bëj gjykimin siç e bën njeriu i provincës që të keqen e shikon gjithmonë ke konspiracion i jashtëm, ashtu kanë dashur për qytetin. Dhe jo. Ky është problemi i brendshëm. Në gjithë këtë proces, çuditërisht, ne kemi qenë më shumë të përfshirë në luftën për të mbijetuar, për të ekzistuar, sesa në luftën për të ndërtuar, edhe për të pasur shtet. Tani, që ne nuk kemi koshiencë ndërgjegje shtetformuese, kjo është e qartë dhe shikosh Shqipërinë. Nëse unë sot mund të besoj Kosova ka vetëm 7 vite pavarësi, dhe është akoma në këtë fazë të 20 vjetës me atë që ka kaluar. Në Maqedoni është një problem ndër etnik, po shqiptarët nuk e kanë. Pavarësi më shumë se një shekullore. Nuk kemi probleme ndër etnike, por kundrazi, ne jemi në faqet e para të shtëpisë botërore për harmoninë fetare, bashkëekzistencën. Atëherë ka një problem që është a më vesh me ndërlidh me çfarë? Do të thonë sakt shka të thonë Sonila, 103 vjet, dy herë, spaku dy herë, e kemi vrejtë që komplet shteti ka ra. Karo, kur njerëzit veç i kanë lonë, kur ushtria i kanë lonë pushkët, kanë shku në shpi, kur administrata i kanë lonë i kanë edhe kanë shku në shpi. Dhe nuk kanë nënshkru kapitulim. Nuk jënë dërzu, veç kanë shku në shpi e kanë lonë shtetit. Në anën tjetër, ndërgjegja e shtetëformimit. Pra po flasë prej asoj shka e kom pa. Shqiptarët jënë ndër qytetarët më të mirë të Zvicrës. Jënë qytetarët më të mirë Gjermanisë, Skandinavisë. Po, atëre na mungon sistemi, ëh? Sistemi po. Na halo nuk e kemi zgjedhë Chelsea. Na halo po mundohemi me e organizu vetën përmes Chelsea-ve të dikujt tjetër. Duhet me dal tash ju e that më herë duhet me dal një albin, mendoj se duhet me dal dikush, me dal diçka tjetër. Është simbolike. Sakt, po të kuptoj pa sakt çfarë thotë. Një Podemos, një më thuaj një emër tjetër, një lëvizje popullore, një energjizim, një duhet me dal një dikush i cili ka me udhëhesh masën anë ka duhet. E mund një shqiptar fort i mëshëm, cilin e respektoj shumë. Ma ka paston një farë momenti para një 6 vjetëve kur kemi pas një farë problem të madhë në organizatë në zyre, në Kosovë. Ka paston në ngëmë fajkë, se në pasi u pata preke, u pata, ka që një situatë shumë me ronë, ta ngëmë fajkë. Populli gjithmonë e prodhon ato shka i vynë. Në momentin kur i vynë Skënderbeu, e prodhon Skënderbeu. Hisë ka problem. Në momentin kur i vynë e satë poshtë optoni, e prodhon e satë poshtë optoni. Na kemi me të dhe jemi të prit, tash populli me këshysh ka me prodhu edhe veç inshallah sa më pak dam. Po ne ekspertët i kemi, shkollimin e kemi, sidomos në këto 20 vitet e fundit, nuk kërshë nuk e kemi dijen. Driloni është magjistër në shkolla prestigjioze. Po pse nuk është ministër Driloni? Pikërisht këtu. Ja një pyetje për Driloni, pse nuk është Driloni ministri? Këtë me njerë pas, këtë në cërëti jesë publicitare.
Okay, jemi rikthyer përsëri në studio me të ftuarit tan Sonila Meço, Faiki Spaiu, Drilon Iseni dhe do të vazhdojmë aty ku e lam kur kemi pra dijen, nuk është që mund të themi që na mungon, kur kemi ekspertiza, dim dhe kemi plot raste, sidomos ne që jemi gazetar, kemi shkruar shumë për fenomene shqiptare se si kanë pas suksese në sistemet të tjera, po e përdor atë shprejen. Atëre, ku është problemi për të ndërtuar shoqëri stabile dhe të qëndrushme tek ne, tek të gjithë ne, sepse si që duket problemi është i përbashkët, Drilon? Mendoj se ndër vite ose me shek, në këtë shekuj me dekada, shqiptarët kanë pasur një qasje pragmatiste, mirë po asë njerë të kanalizuar. Ajo që i mungon populli shqiptar, gjithandej është një strategji e mirëfillt për ndërtimin e institucioneve dhe vlerave të Unionit Evropian. Po këto janë fjalë të mëdha, të gjithë i thonë. S'ka politikan që nuk e dëgjojmë, që thonë të bëjnë strategji, madje edhe shkruajnë, kështu me qindra faqe, disa i kemi lexuar, duken shumë mirë, për shkak të atyre që i kemi lexuar, disa herë dhe i kemi votuar, se na kanë bindur, i kanë bërë cut and paste, të gjithë kjo çështje. Kur vjen puna në praktik, asgjë nuk funksionon, është fajt e popullit. Po është kombinim, me bazë derisa populli voton ato për krahas, mendoj i voton ato përfaqësues të partive politike, dhe ndoshta e meritojmë atë që e kemi. Sonila, të bëri një pyetje, pse nuk jeti ministër për shembull? Kishte në Facebook një ditë një karton kështu, një film vizatimor, ku një i kualifikuar në universitet prestigjios ka shku në intervistë një klerik partijak dhe i tha se në bazë të këtyre kualifikimeve ti nuk je adekuat për post partijak. Kështu që unë besoj se bëjnë atë kategori. Dhe me thënë, publiku ndoshta e di dhe ndoshta nuk e di, nuk e di të ftuarit me siguri jo, që në falë Driloni ka qenë i angazhuar në poste kështu qeveritare, për kur erdhi qeveria e re, me një herë hoqi nga detyra, sepse nuk i plotëson të pikërinë. Ishte mbi kualifikuar. Ja, ato. Po kur jemi tek kualifikimet, në fakt, problemi kryesor në Maqedoni i klasës politike ka qenë vazhdimisht në këto vite të përfaqësuesve që janë përtej e çdo niveli të s'di si ta them të caktuar. Sigurisht që ka edhe përjashtime, për mos të bërë generalizime, dhe vazhdimisht prurjet që sjell dhe ofron klasa politike janë të kësaj kategorie. Megjithatë, pyetja duhet bërë dhe shtruar direkt. A nuk ofrohen njerëzit e Zot faik të Kosovës për të qenë të zgjedhur dhe për të zgjidhur këto çështje pastaj? Ngom, në Kosovë e kemi pa një fenomen që e kemi pas pagzu, kanë qenë spaku 4 val të privatizimit të shoqërisë civile edhe intelektit akademik. Kur partitë politike kanë ngajt dhe kanë bo gara kush kanë me e privatizu, me i ble njerëzit që kanë tru, njerëzit që kanë përgaditje, që kanë aftësi. I kanë ble dhe i kanë shti me besu që muin me bo ndryshime në kuadër të strukturave partijake për mes posteve të ndryshme, po kur kanë ardhë aty e kanë pasë që në vërtet jonë vetëm për një përdorim. Jonë vetëm për një numër të votave, edhe mas 2-3 mujve për njerës, e kalova rekën, falë më shnetë pasha Istanbulit. Kjo ka ndiku që mo kërkush që ka përgaditje që mundët me dhëndi shka prej aftësive të veta, menageriale, profesionale, nuk është në gjendje me sakrifiku mo karierën e vetë për shkak të kësaj klikës e cilacionan administrativ. Për kjo është rreth vicioz, edhe po e shofim në Maqedoni, po e shofim në Shqipëri, po e shofim në Kosovë. Një rreth vicioz ku njerëzit që ndoshta vlejnë dhe kanë përvojat e caktuara dhe mund të kontribuojnë nga frika se do të keq përdoren, ja po e themi, po, nuk do të atëre, do mbesim në këtë cikë. Jo, Nazim, ka diçka. Po flasim për dy nocione shumë të ndara, por që ne shqiptarët në Shqipëri, në Kosovë, Maqedoni, i ngërthejmë për t'i ngul fatur me njënë tjetërin. Shteti është dhe pushteti. Okay. Problemi unë është në ndërtimin e shtetit. Jemi tjerë zakonshëm për të ndërtuar pushtet. Ne ndërtojmë pushtete autoritariste. Më thoni, Faiku, edhe Driloni, nëse nuk janë autoritariste. Shtetet në Kosovë dhe në Maqedoni. Shë, na i tutëm i veç prindve edhe grave burrave. Mirë, mos i fusim në qeveri e tjerë, edhe te të lëmë jashtë, është i të shonë të lëmë jashtë. Kjo shka po e thu, autoritarizëm, oligarki, unë e dëgjoj të njëtin term
Ajde, po e kursim vetëm po e themi për të gjithë Ballkanin Perëndimor, megjithëse të mos harojmë. Të gjithë bashkë jemi 7.5 milion. Jemi popullsi thuajse barabart edhe me grekët, edhe me serbët. Kështu që teoria më e faktit popull më i vogël më problematik nuk ecën më. Ne kemi oligarki, ne kemi autoritarizëm, ne kemi establishment, siç thotë edhe Krasta miku ynë për bashkët, por ne nuk ndërtojmë shtet. Gjithë problemi ynë Drilonin është shumë i mirë për shtetin, po është kategorikisht i keq për pushtetin. Shteti është kapur nga pushteti, por të mos thonë që shteti nuk ekziston. Ky është problemi i shqiptarëve, realisht. Por të them edhe një herë, mua më vjen keq për atë rezonancë që jep Shqipëria me një detyrë jo vetëm patriotike, por është kjo është detyrë dhe ekziston. Ne duhet të ekzistojmë dhe Shqipëria duhet marrë një rol shumë të rëndësishëm në këtë faktor. Shqiptarët janë të shpërndarë në gjithë botën. Sot po shtohet nga dita në ditë emigracioni. Shteti jam, s'ka gjë dhe i rrudhur, duhet të jetë shteti jam. Duhet të funksionojë. Pra unë kuptoj Kosovën, e kuptoj, e mirë kuptoj, jo e kuptoj, po e mirë kuptoj Kosovën dhe Maqedoninë. Unë nuk arrit dot këtë idiosinkrazi që ne kemi për shtetin. Atëherë kur jemi tek Shqipëria këy 28 nëntor, me që e kemi këtë si leitmotiv, e gjeti Shqipërinë përsëri në akuzat të rënda dhe ndoshta pas një qeverisje disa veçare të një qeverie të re, përsëri zhgënjimi është në sytë e njerëzve. Pse mendon që ndodh? Në zhgënjimin dhe është e çuditshme, Nazim, po të hysh të analizosh çfarë po emigrojnë të periudhë. Ka një tendencë emigrimi, po duan të ikin nga Ballkani, duan të ikin nga Shqipëria. Çuditërisht nga valet e tjera emigratore, ku midis tyre ka patur njerëz me nivel të ulët arsimor, jo familjar, kësaj radhe vjetre, familjar, nivel i lartë arsimor. Çka do thot profesor Fuga, shkuante me të drejtë në Linga Pafuria. Pikërisht këtë doja të citoja që profesor Fuga në një nga artikujt e tij, shkrimet e tij thoshte që nuk ikin njerëzit për shkaqe ekonomike. Jo, sepse njeriu për shkakun kudo që të jetë do ta gjejë mënyrën se si të ndërtoj atë copën e bukës për të përçuar në darë të fëmijës e tij. Problemi është kjo mungesë totale e shpresës. Duhet jemi dakord për diçka, Nazim. Të flasësh për dekriminalizimin në vitin 2015, në një parlament i cili erdhi pas 8 viteve qeverisje që pati kusuret e veta në raport me autoritarizmin, ndërtimin e oligarkive dhe sjelljes politikanëve sikur menaxhojnë bizneset e tyre kur vinë në pushtet. Në vitin 2013 erdhi një forcë politike, premtoi një rilindje e cila në vetvete të paktën do të zgjidhte një problem madhor të shqiptarëve në të gjitha korrat, kudo ku ata jetojnë dhe tentojnë të bëjnë shtet, përfaqësimi. Sot shqiptarët janë të papërfaqësuar. Nuk e di nëse ndihet Fariku i përfaqësuar nga pushteti i Kosovës sot. Nuk e di sa ndihet Ndriloni i përfaqësuar nga ata që janë në pushtet në Shqipëri, në Maqedoni. Mbase jemi të prirur të kopjojmë precedentet negativ. Ajo që ndodhi në Shqipëri para do kohësh, ndodh tani në Kosovë, raportet e partive politike. Si duket ato marrën shembuj për ta mbajtë pushtetin. Unë në tezën e autoritarizmit edhe në një emision kam qenë këtu, dhe besoj se tendenca është e tillë, gjithandej. Mirë po, nëse kemi një vetdije më të ngritur, mendoj se problemi kryesor është ndërgjegjësimi kolektiv i shqiptarëve. Mbase në aspekt historik, shqiptarët kanë pasur një distancë ndaj pushtetit, regjimi enverist në Shqipëri, apo regjimi sërb në Kosovë. Ne në Maqedoni e ndek jemi atë problemin me identifikimin me shtetin. Mirë po është koha që ne të ulemi dhe të përpilojmë një strategji si më tutje. Pajtojmë plotësisht me atë që e thonë ju, Shqipëria e ka edhe obligim kushtetues të mbrojë shqiptarët nga ato që janë. Ose t'ja që shembullin e vetë, një obligim dhe vetë shembullin e vetë. Fjala e duhur në këtë rast pa yrë në patetizëm është shembulli, dhe ne shpesh harrojmë ose nuk harrojmë, ose e dim ose nuk e dim, se në fakt, sidomos kur bëhet fjalë për një klasë politike e cila nuk ka pas, ose për çfarë do lloj arsye mundësinë e shkollimit, ose edhe të parit të politikë bërjes tjetër më perëndimore, shembujt i merr nga rajoni. Dhe këtë e shohim të replikuar këtu në Maqedoni. Nuk ka njeri nga këto lëvizjet e reja që dalin në Maqedoni që nuk e merr shembull Albin Kurtin. Në fakt, është ose nuk është kompatibil për këtu është një çështje tjetër, apo që nuk ashtu siç tha dhe Driloni, që nuk marrin shembuj politik bërjen e Shqipërisë, por në fakt problematika prandaj është e përbashkët. Dhe jo rastësisht është aq e lehtë të identifikohemi ne të gjithë së bashku, edhe pse jetojmë në shtete të ndryshme, për probleme të ngjashme. Faik, si mendon në këtë kontekst, a do të kishim mundur klasa politike të mësonte më shumë ndoshta nga njëra tjetra, por të mësonte duke mos i bërë gabimet që i ka bërë njëra tjetra, se këtu është mençuria.
kjo është po më duket, jam ironik, po më duket kjo është tepër me prit, po në histori në historinë kemi pas tendenca të fuqishme për me e administru veten sipas modelit oksidental. Ne kemi pas Hasan Prishtinën, kemi pas raste edhe më herët, gjithë i kanë vrarë. Për këtë arsye shqiptarët gjatë historikisht janë administru në mënyrë të pavarur. Për nën administrata të ndryshme e kanë pas vetë administrimin. Do të thonë përpos kodit penal, kodit civil, i cili në ato kohë na ka ekzistuar, na e kena pas edhe kodin ton. Sipas atij kodit i miri kesh kanë funksionuar gjanat të mëqysh duhet. Po ajo shka ka ekzistuar edhe që fatkeqësisht janë të vërejtë që është dita ditës të shku poshtë më poshtë, është përgjegjësia e individit ndaj të tjerëve. Është këtu në herë i kemi thonë burni është kur unë komujt me i rujt tjert për vetës tem. Sot jemi të evrejt pa përgjeshmëri të plot, jemi të evrejt pa ftyrësi dherën shkallën, e asoj në Kosovë, nuk i din Shqipnia është ajoveç, ka të na një numër i madh i politikanve, edhe fatkecisht edhe i gazetarve, mënyra e vetme për me i lëndu është fizikisht. Ata nuk lëndohen për fjallës, nuk lëndohen për kërkesës për logaridhënje. Ata nuk kanë ftyrë, nuk kanë kurfarë ndërgjegje. E kjo është keqë. Është keqë për shkak se domi që mujnë me bosht, jashtë zakonisht i madhë. Natyrisht, me dashtë me i pri për smari, këshë mujtë me i bëhat punë fort lehtë, po jemi të e vetë e kjo prapë, nuk është vetëm të na shqiptartë. është edhe në rajon, po është edhe në krejtë bot hecje për mi kufoma, për me mujtë me mëri derin maje, të me thonë, vlerat morale, vlerat cilat na vetë vetës jacaktojmë, cilave na vetë i nënshtromi, e cilat na kanë dalu prej popujve tjerë pak ma larkë se sa Balkani, jonë tu hupe dhe për që ato kemi met as me Sheher, as me Barilev, që i thojmë, e këto jenë vetëm rezultatet e qasaj. Në fakt, për vazhduar me idene Fahiku, që po që ndërte e kështetit e pushtetit, dhe si kur të pranonim një shtet të dobët, por një pushtet të drejt, i mungon drejtësia e pushtetit, në Shqipëri po flasë, naturisht Fahiku mund të flasë me mirë dëlloni për vëndet respektive, por ka dhe një problem shumë të madhë, është në të gjithë botën pushtetit janë të ndara, pushteti pari, dyti, treti, katër, ti vjen nga një shkollë rëndësishme si që është BBC-a. Bashkjetesa e pushtetit politik, mediatik dhe pushtetit të drejtësis, po jo bashkjetes e drejtë, është një bashkjetes trahtije, një bashkjetes morboze, një bashkjetes ku ngërthehen kaq shumë gjërat, sa kur ndonjë gjë që thotë strategji, Driloni, e kam shumë thjesht tempo, fillon me media. Shikot që ndodhë me media. Dhe debati kërësor politikë kësonila këtu në Maqedoni është pikërisht tek mediat dhe këto janë qështje që do diskutojmë në fakt që kanë të bëjnë me qështje thelbësore, elementare të funksionimit e një shoqërisë që do thot liria e shprejhjes dhe subjektet politike po diskutojnë se si e duan media një absurd si duan ata media, po, pa tjetër. Një absurd në vete. E duan me botox, e duan me extension, si e duan. Zgjidhja është absolutisht e thjeshtë, vetëm hiqni duart nga media. Po në këtë kontekst, ky fenomen ekziston në të treja vendet, pra Ballkani, pavarësisht të gjitha fenomeneve, përsëri është i ndërlidhur. Por kur flasim për këto çështje, si e gjykoni që klasa politike vazhdon mos ta kuptoj këtë esencë të rëndësishme që është liria themelore. Ne flasim për liri themelore që nuk do duhej të flisnim në këtë kohë. Po mirë, po të diskutojmë tonë, do të diskutojmë raportin tonë të hershëm me lirinë. Çfarë interpretimi kanë dhënë shqiptarët në sheku i lirisë? Çfarë ka qenë liria për ta? Po presupozohet që është një brez tjetër që i di këto çështje. E, brezi është, po ka le ta nisim kështu. Politika është e vetëdijshme. Por të mos harojmë diçka, proceset më të rëndësishme të paktën që ka përjetuar Shqipëria sot në raport me Kosovën dhe Maqedoninë, antarësimi në NATO, rënja e Murit të Berlinit më herët dhe ardhja e demokracisë, antarësimi në NATO, avancimi proceseve kandidat, statusi vendit kandidat Bashkimin Evropian, liberalizimi i vizave. Po të bëjmë një analizë të holl, nuk kanë qenë produkt i zhvillimeve të brendshme, i ndërgjegjësimit të brendshëm i politikave dhe politikanëve, të cilët kanë gjetur gjonë bashkëpunimit, kanë bërë reformat, kanë realizuar. Ne kemi qenë në një mënyrë ose në një tjetër, siç gjeografikisht jemi dënuar për të qenë në një udhkryq të rëndësishëm për gjithë Evropën, kemi qenë në udhkryq dhe jo në periferi edhe të zhvillimeve të rëndësishme ndërkombëtare.
janë ndërthurë interesa gjeopolitike, diplomacitë kemi të vakta, e kështu me radhë, kanë qenë dhe të tjerët që kanë bërë lojën për ne, dhe ne kemi përfituar brenda kësaj loje. Kjo nuk na ka dhënë kohë ne të kuptojmë dhe të ndërgjegjësohemi. Më kupton? Kështu që në një farmase kusuret letja lëmë edhe faktit që të gjithë këto procese që të duhet na ndërgjegjësonin, pra një antarësim në NATO, një afrim me Europën, liberalizim vizash, lëvizje e lirë, dhe po flas lëvizje e lirë, ju e keni provuar, por për shqiptarët ka qenë tabu, ë, herezit përmendet. Pa diskutim. Çuditërisht nuk na kanë pjekur. Pse? Sepse nuk kanë qenë organike, nuk kanë ardhur nga brenda, nuk kanë kaluar gjithë procesin fiziologjik. Dhe kjo është problemi që Komisioni Evropian vazhdimisht e potencon. Reformat në shtetet gjetëse bëhen në saje të aktiviteteve të procesit integrus. Do të thotë, shumica nga uthecit nuk besojnë se kemi nevoj për këto reforma, mirë po këto duhet bërë për shkak të procesit të integrimeve në BE. Dhe pyetja të ndërlidhen pak me komentin. Po enta është morali, a është e vërtet se këto lider dëshirojnë të regulojnë këtë shtetë? Ato nuk duhet të zbulojnë ujnë nëzet. I kanë shembujt integrimeve si modele për t'i marë. Është rasti Estonisë, kur investimi më i madhë bëhet në kapitalin njerëzor. Është një shtetë shumë i vogël, që ka 1.300.000 banorë, që ka një GDP për kapita ndër më të lartit në Evropë. Është një shtetë i cili investon në teknologjitë e informimit, dhe është shteti i cili ka aksiomat liria e shprejhjes, ekonomia, lirit ekonomike, shkollimi, reformat në arsim, edhe liria e medjave. Po, i bëri pas i hyri në BE? Se ne dëgjojmë, ne sigurisht i bëri, ne kemi kryeministrin ton, shqiptar, që në takimin e tij me Angela Merkel, arrindëri aty sa ta shantazhojnë, nëse mund të quhet kështu, duke është bërë në afusnin e Europë, sepse në të kundërtën po na lat jashtë, shikoj se si do të jemi. Që përsëri do të kemi problemin organik, jemi në minutat e fundit të programit. Dhe nuk e zgjidhëm dot. Ne kam edhe një pyetje të fundit dhe do ta filloj pikërisht me Faikun për një arsye, sepse prapë po them, zhvillimet në Kosovë janë dramatike, janë ndoshta të pabesueshme në mënyrën e politikë bërjes, sepse nuk prisnim zhvillime të tilla. Megjithatë, ju tha diçka interesante më herët, ne gjithmonë kemi bashkëtuar me pushtusit, po e përmbledh. Nga ana tjetër, gjithmonë i kemi fituar ato në momentet e caktuara, kemi fituar lirin. Por lirin me tanët, si mund ta fitojmë? Ndëgjoj, është proces që duhet me kalu, është 103 vjetë të Shqipnisë si shtetë janë pak, 7-8 vjetë e Kosovës si një organizim që po mundohet më bo shtetë sovranë, se Kosova halo nuk është shtetë sovranë, kuptimë të të fjales, është fazë cila duhet me u kalu. është fazë cila duhet me u pjek, me kalu atë dhimt, me kalu fruthin, me kalu së mundit e fminis, duhet njeri me pas durim edhe me këshyrë me bo sa ma pak gabim. Shumë shkurt reagim për të drilon, si mund të afitojmë lirin me vetën tonë? Pytje e rantë. Mendoj se prapa jo investimi në shkollim do ishte dhe praktikat e mire evropiane. Unë po e përmbyllë ndryshe, unë mendoj që ka dhe një problem që ne nuk e cekëm, po është çështja shqiptare. Do të thënë ka, unë nuk po flas Elbinit, tani as bashkim kombëtar, as jo nuk dua të hyj në terma që mund të krijonin incidente, po ka një çështje shqiptare, raport me njëri tjetrin. Mua më vjen mirë që ne jemi ulur në këtë tryezë, Nazimi prej Maqedonisë, Adrilani prej Maqedonisë, Faiku prej Kosovës, Sonila prej Shqipërisë. Sonila uston çdo fundjavë, vjen bën konsulencën për një televizion si Art Maqedoni, që do të thotë çështjen shqiptare me Zvedi ne zgjidhim shumë mirë. Shkëmbejmë dhe japim. A ka mundësi elitat politike të shkëmbejnë në emër të një çështje shqiptare, që nuk do të thotë bashkim kombëtar të shpërthejmë kufit, por do të thotë raporti progresivitet. Jetës normale me përballë lirisë. Kur filloi programi 200 të dashur teleshikues, kishte për qëllim për të bërë një prerje shoqërisë shqiptare se çfarë në fakt kishte arritur deri në 100 vjetorin e pavarësisë. Ndërkohë ne tani jetojmë 200-shin, kemi filluar të jetojmë këtë 200 vjetor të pavarësisë, i cili në fakt po duket se ka probleme, megjithatë ne do të vazhdojmë të bëjmë prerje shoqërisë sepse themi që është e nevojshme. Ju falenderoj që na ndoqët deri në programin e radhës. Mirupafshim.